Të drejtuesi për ujë posaçme mund të ndërhyjë vetëm me një udhëzim, me anë të një udhëzimi jo detyrues. Gjë që e kanë bërë është pjesë e raportit, të paktën në dy raste kur prokuror në cilësinë e drejtuesit nuk jam domethënë kam patur një mendim ndryshe nga prokurorët që kanë patur në hetim rastin konkret. Nuk është e vërtetë që prokuroria e posaçme është investuar me një vendim apo një kërkesë për pushim. Ka qenë, kjo ishte gjithë e curia, thash e bëra publike sepse kemi njoftimin e gjykatës posaçme shkas parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar. Jemi drejt përfundimit të një strategjie sa e takon hetimit të krimit zgjedhor. Strategjia do bëhet publike në muajin janar. To janë masat që institucioni ka marrë sa e takon adresimit të krimit zgjedhor. Kallëzimi ka shërbyer si një indicie për regjistrimin e procedimit penal. Patjetër, pastaj prokurorët e kërkuar me hetimin e procedimit penal në fjalë kanë kryer hetime të shumta dhe është vlerësimi i tyre në raport me përmbajtjen e kallëzimit të kallëzuesit Taulan Balla. Lidhur me pyetjen tjetër apo si ndihem unë si prokuror, si qytetar etj. Lidhur me vendimin e gjykatës për caktim mase të sigurisë. Para nuk kam asnjë tagër dhe asnjë drejt të vlerësoj vendimarrjen e gjykatës. Në më tepër, vendimarrjen e tre shkallëve të gjyqësorit në rastin konkret. Dhe gjithashtu nuk kam asnjë tagër dhe asnjë vendimarrje asnjë tagër që të gjykoj apo të vlerësoj punën e prokurorëve në çështjen konkrete. Kështu që kjo është qëndrimi im. Kanë vendime gjykate. Respektoj vendimet e gjykatës. Ka vetëm një vit të kuqe që është provat dhe ligji. Tani e thash, procesi i hetimit është i vështirë dhe provueshmëria është një proces shumë i vështirë. Prandaj, detyra jonë është dhe ne po përpiqemi ta përmbushim këtë detyrë, thash, kemi vend për të përmirësuar sa duash. Por përpiqemi ta mbushim këtë detyrë, ta përmbushim këtë detyrë është që e para në çdo kallëzim, në çdo procedim penal të hetohe në gjithë faktet e kallëzuara, si dhe të hetohet roli, kontributi e çdo personi të kallëzuar. Është detyra jona proceduriale. Dhe këtë bëjmë në hetimet e çështjeve që kemi në dorë, që kemi parë dhe që do vazhdojmë të kemi. Provueshmëria është gjë tjetër. Dhe është faza që pason grumbullimin e provave dhe pastaj analiza e provave dhe provueshmëria është një fazë tjetër. Kjo është via e kuqes. Nuk kemi në vijë të kuqe nga askush, as unë si drejtues, pas prokurorët e prokurorisë posaçme dhe ushtrojmë funksionet tona në mënyrë të pavarur nga politika dhe nga krimi organizuar. Është vetë kushtetuta dhe vetë ligjet në fuqinë e garantojnë këtë pavarësi. Tani, ju pyesni, a mendoni që nisi nuk ka dorë tek incineratori, tek 5D, a mendoni që nuk ka pjesë veliaj, etj. Prokurorit nuk i lejohet të shfaqë mendime kështu, por prokurori ka vetëm një detyrim, grumulloj provat dhe pastaj të disponoj me aktet proceduriale për katse. Kjo është detyre prokurorit. Nuk më të javë mendim, dhe unë këtu jam edhe si drejtuesi prokurorisë posaçme, por edhe si prokuror, se në rrath parë jam prokuror, pas taj në drejtuesi prokurorisë posaçme. Por, zoti Sheraj, çdo gjë ka kohën e vetë, të më thënë e thash edhe pak më parë. Hetimi
kërkon ndërveprimin e shumë institucioneve, persona ndarkuar me hetimin, prandaj edhe jo se duat të justifikohem në zgjatjen e afatit të hetimit, po vërtet që janë çështje që kërkojnë angazhim të burimeve njerëzore si edhe të infrastrukturës së nevojshme.